Në bujësinë moderne, këshillat nga farmacitë bujësore luajnë një rol shumë të rëndësishëm në rritjen e prodhimit dhe ruajtjen e shëndetit të tokës dhe bimëve. Specialistët e këtyre farmacive u ofrojnë fermerëve udhëzime të sakta për përdorimin e plerave kimike, mbrojtjen e kulturave nga sëmundjet dhe dëmtuesit, si dhe zgjedhjen e produkteve më cilësore për çdo sezon. Plerat kimike janë një nga elementet kryesor që ndihmojnë në përmirësimin e rendimentit bujësor. Ato sigurojnë lëndë ushqyese të domosdoshme si azoti, fosfori dhe kaliumi, të cilat ndikojnë drejt për drejt në rritjen e shëndetshme të bimëve dhe në cilësinë e prodhimit. Megjithatë, përdorimi i tyre duhet të bëhet me kujdes dhe sipas rekomandimeve profesionale për të shmangur dëmtimin e tokës dhe ndotjen e mjedisit. Të nderuar teleshikues, ne sot si Perishtuve kemi ardhur tek farmacia bujësore e zotit Medi Shehu. Ndërkohë do të vizitojmë dhe farmaci tjera, pasi në këtë periudhë bëhet plerimi i pemëve, udhëzimeve të tjera kulturave bujësore dhe këto kanë marrë furnizime të bollshme. Ne do t'i pyesim ata çfarë plerash kanë, disponojnë, çfarë u rekomandojnë fermerëve për ullirin, për vreshjen dhe për kulturat tjera, dhe koha dhe dozat që duhen përdorur. Atëherë ta takojmë zotin Medi. Atëherë si të thamë që ne jemi tek farmacia bujësore zotit Medi Shehu. Zoti Medi, ju shitni plera kimike për fermerët. Me qenë sa është periudha tani që pjesa më e madhe e fermerëve ose gati dhe gjithë fermerët bëjnë plerimet, apo jo? Që qohen që dhe kanë marrë. Atëherë për teleshikuesit, ju do të thoni çfarë plerash keni në përdorim, kush janë dozat dhe koha më e përshtatshme për ta përdorur, pasi ka paqësi nga fermerët për llojin e plemut që do të marrin, për kohën që përdoret, diferë dhe dozën. Sepse dikush i thot atje që del edhe para me agronome që unë da përdor tani ose unë da përdor më vonë. Pra, kjo ka i parafatja dhe i përperiudhë. Atëherë, fjala për ju. Po. Dhe faleminderit që keni ardhur në farmacinë tonë. Dhe intervistat i shërbej sadopak edhe fermerëve që merren me kultivimin përgjithsisht të ullirit. Zona janë është një zonë që ka kultivuar shumë ullir. Tani është faza që ulliri ka nevojë për plerim edhe për krasitje. Janë dy shërbime që bëhen në këtë kohë dhe spërkatje. Për dy parat, krasitja dhe spërkatje, paka shumë qartësia është e fermerës. Përgjithsisht spërkatje për përdor lezin edhe krasitjet paka shumë kanë eksperiencë. Kanë eksperiencë. Dërsa këtë plerimi, po, siç e thatë ju, zonë Shefqet, njerëzit kanë dhe paqartësi. Tani plerimi është një fenomen që bima ushqehet nëpërmjet plerimit dhe nëpërmjet plerimit ajo ushqehet dhe mban veten, por jep dhe prodhim. Edhe është një shkencë në vetë edhe plerimi. Ne që kemi marrë për agronomi e dim të punë, por tani shkenca nuk ka fund. Patjetër. Edhe njerëzit nga që s'ka fund kjo punë ka dhe paqartësi, por një minimum dhe një optimim i kësaj pune është plerat bazë të gjithë tani në muajin nga dhjetorit deri në shkurt mars, sipas llojit plehut që të kuptohemi këtu. Për shembull, plerat organik që ti veçojmë ato hidhen e mira të hes para vitit, dhjetor. Edhe e mira që të mulohen. Se është dhe procesi tjetër, që qofse ata nuk mulohen, plerat organike kanë avullojnë edhe nuk japin dhe efekt. Edhe njerëzit pastaj dyshojnë këto punë. Nëse plerat që përdorim ne pastaj këto janë plera kimike në përgjithësi, këto hidhen nga dhjetori deri në muajin janar, shkurt, maksimumi deri në mars. Kjo varet nga kushtet e modit. Që do ketë shira, mund të hedhë në mars. Ose nëse këto i mulon, plehun duhet ta mulosh nga sipër, mund ta hedhësh që tani shpejt. Po nuk mulohet, duhet të ketë një periudhë me shira, edhe tani jemi para faktit konkret. Ti do na tregosh për teleshikuesin që çfarë lloje plerash ke dhe çfarë dozësh përdor. Farmacitë bujësore nuk janë vetëm pika shitjeje, por edhe qendra këshillimi për fermerët. Ato ndihmojnë në analizimin e nevojave të tokës,
përcaktimin e dozave të duhura të plerave dhe zgjedhjen e produkteve më efikase për çdo kulturë bujqësore. Përmes bashkëpunimit me specialistë dhe zbatimit të praktikave të duhura bujqësore, fermerët arrin të rrisin prodhimin, të ulin kostot dhe të mbrojnë mjedisin. Kjo e bën rolin e farmacive bujqësore dhe përdorimin e kontrollit të plerave kimike një faktor kyç për zhvillimin e qëndrueshëm të bujqësisë në vendin tonë. Në pothuajse janë plerat që përdoren në gjithë Bashkimin Evropian, janë plerat certifikuar të gjithë sa për deri edhe janë me formulë komplekse. Se njerëzit thonë kompleks. Të gjithë plerat janë këtu dhe janë me formulë komplekse. Pra kanë mikroelementë. Kanë dhe mikroelementë. Se kompleks do thotë që kanë gjithë mikroelementë. Domthonë kanë 3 elementet bazë, janë azoti, fosfori dhe potasi. Këto janë bazë për prodhim. Përveç tyre, ulliri ka nevojë edhe për borin, është një element që ndikon ke lidhja e frutave. Të gjithë këto plerat që përdorim ne për ullirin që vinë nga Bashkimi Evropian, nga Greqia apo nga Italia që vinë te ne, i kanë to element gjithë. Tani janë shumë të mirë. Tani ka dhe një problem se njerëzit to kanë diferencë ke çmimet. Diferenca çmimit bën nga diferenca që kanë elementet ushqyes. Atë dole tamam atje te. Unë jam një fermer që nuk e di. Po, edhe kam marrë tek juve dhe kam ulli. Po, atëre çfarë rekomandon? Gama plera formula ndryshme. Është e madhe. Do ka plera që kanë formulë më të ulët të azotit, fosforit, potasit. Kjo në varësi edhe të moshës që ka bima, por ka i gjë. Plerat janë pak më lirë, kanë formulë më të ulët. Në formulë më ulët dhe në kupton që kanë më përgjithë më të ulët të trelme. Kjo kompensohet me sasin. Qofse ne, për shembull, ka i parim to, edhe kanë të shnuar edhe këtu. Deri që mosha 5 vjeçare, ullimi përdoren nga 100 gram për çdo vit. Domthon, qofse janë 4 vjeçar përdoren 400 gram, 500 gram. Kur kalojnë mbi 5 vjet, aty fillon mbi 1 kg për rraj. Dhe ullimi mbi 10 vjeçar, e larg pastaj duan 2 deri në 3 kg. Kjo 2 deri në 3 nën kupton atë cilësinë e plehut. Plerat që kanë cilësi më të mirë më herës 2 kg, plerat që kanë më pak elementë ushqyes më herës 2 kg. Ja po shohim. Po shohim. Kom rregull. Kjo është 16. Domon 16 azot, fosfor, potas, ka dhe squfur, ka dhe hekur. Po, ka dhe. Kjo është formula hekur. Këto janë plerat që përdoren plerin bazë përgjithsisht. Mund ta përdorësh tek ulliri, po më shumë përdoret ke pjeshkët, përdoret ke jonxhat, dhe këto plerin bazë. Nësa për ullirin janë to, Nova Ciao, ky është Ka sa ka 10%? Ka 90% azot, Po, 5% fosfor, 12% potas, ka borin, ka dhe mikroelementet tjera. po. Ky normalisht domethënë fosforin e ka pak. Po, 5%. 5%. Por kompensohet me potasin, që ka 12%, kompensohet me mikroelement tjera. Pastaj ka dhe një problem tjetër. Të plerat kimike përgjithsisht qartësohen edhe njerëzit. Plerat kimike vetë përveç elementeve, për shembull se ka një lloj pleu që është dapi tunizian. Ai ka 46% fosfor. Po ja do ta shikoj. Po, edhe do ta shikoj. Edhe një ai ka çmim goxha të lartë në raport me tjerë. Atëherë ja Ky është tunizian. Formula e tij është ka 80% azot, 46% fosfor. Ka lëmë shkallë. Nuk ka. Edhe ka një çmim shumë të lartë. Tani ku qëndron kjo? Sekreti i këtij lloji pleu. Po. Përveç se kanë Se njerëzit nisën nga çmimi, po në fakt nuk shohin, nuk shikojnë elementet. edhe elementet që ka. Tani ka i problem. 46% fosfor, nuk është ndonjë gjë e madhe, po ta krahasosh me sulfosfatin. 20% ka sulfosfati fosfor. Mund të jetë dyfish sulfosfat. Po. Por problemi është ky koeficienti i shfrytëzimit. Se jo plera shfrytëzohen gjithë lloj ngacmime. Po, ka i lloj, ka disa plera që për shembull po marrim urea, shfrytëzohet gati mbi 60-70%. Po, ka koeficient shfrytëzimi të lartë. Edhe fosfori që ka ky dapi tunizian është i tillë që ka një koeficient shfrytëzimi shumë të lartë. Dhe ne edhe ka dhe çmim shumë të lartë. Pra, nuk mbetet në tokë. Po, ka tërësmëri shumë mirë, ka dhe koeficient shfrytëzimi shumë të lartë nga bima. Atëre, dhe i pyetja se jemi këtu temë që për fermerët. Domethënë, ky ose edhe plera tjetër. Sa ka në fatin
për shembull që qëndrojnë në tokë dhe që sjell bima. Po. Përgjithsisht, plera përveç azotit, jo di shumë mirë, që shfryzohet për një muaj, 2 muaj, maksimumi 2 muaj ke urea ke këto, azoti ke. Fosfori, potasi shkojnë 6 deri 7 muaj. 6 deri 7. Këto janë element që nuk shplahen. Nëse të lidhen me tokën, nuk shplahen. Po lidhet me tokën fosfori, edhe potasi, ato mund të rrinë edhe i vit. Bima i shfryzojnë brenda vitit. Pra mund të përdoret shpejt. Përdoret shpejt, edhe bima për të përdoren edhe perimet bazë. Do fillojnë që 10 orë. Po, ma do mene që ata që nuk kanë ujë, Po, ata të një qershor mund të shfryzojnë bima. e shfryzojnë, edhe bima merr edhe në korrik, nëse ka lagësi toka. Një pra që ose bën shira. Po edhe Nëse nuk bën shira, asë nuk bën shira, pastaj deri në qershor bima e merr. e merr. Ma vonë nuk e ka. Ma vonë pastaj vështirësohet. Pra, edhe këta që nuk që i kanë mbi ujë, duhet ta hedhin pak më të parë se sa ata që thash që në fillim, brenda marsit, plerimet bazë duhet përfundojnë. Brenda marsit, e shumë dhe 15 mars. Ishte edhe një tjetër ti, ku ishte 26-12 grek. Grek janë. 22-6-12. Pra dhe kjo, Po, shumë i mirë, kompleks janë dhe këto, ka dhe 0,5% borë, ka dhe të squfri. Squfri ndikon shumë, jo se është në element i domosdoshëm për bimën, por ndikon shumë për të bima të thithë shumë fosforin dhe potasin. Se aktivizon, duke hyrë në reakcion me këto, bima e arrit të marrë, ka i koeficient shfryzimi shumë lartë. unë mendoj kështu me di, që këto kanë të ndryshme elementet, sepse presupozohet që ne të kemi analizat toke. Normale. Që kur të kemi analizat toke dhe themi që ka fosfor kjo tokë, atëherë ne marrim ma me pak fosfor. Ka potas, Ka potas që marrë. Pra duke pru fletën e analizës, po që analizat... është me saktë akoma, por sot për sot ato kanë kosto, kanë kosto analizët e tokave, edhe shumë pak se fermat tona ke pasu janë të copzume, të shumë e vështirë. Por përgjithsisht zona e Dumres, thjesht nga eksperienca që kemi ne të dy edhe përgjithsisht agronomët e dinë që tokat e Dumres përgjithsisht janë të pasur me potas. Potas dhe të vashën fosfor dhe... Vashën fosfor dhe azot. Pra ne vetë modë, por mënyra hedhës e fosforit dhe potasit është e tillë që hidhet tani shumë shpejt se tokat tona janë dhe thata. Nuk për ne e thamë dhe që fillim, brenda marsit to duhet përfundojmë. Plenimi bazë, që nuk përfundon to. Nuk ka shumë po pastaj. Pastaj nuk ka kohë që bima ta asimilojë. Nuk është si azoti, për shkak që ka në azot. Atëherë, në emër të Derish TV, unë të falenderoj për këtë udhëzim që jep për fermerët e zonës, sepse thash që kanë paqartësi. Jo vetëm ata, po mund të themi që duke mos bo analiza paqartësi kemi dhe nesër, pa pas analiza, pa pas këtë Tama e fillim, si çdo shkencë tjetër dhe bujësia e shkencës. Me qenë se neve kemi bo bashkë studimin e tokëve të Dumres, e dim para shumë që se qa ka në to qa s'ka. Dhe parimisht është kjo që sa më pak këtë element, ma shumë të hedhin për lajmë. Në varësi të përqindjes, rritet doza. Kompenson doza, hedhë sasi. Por i gjatë jetë e qartë, i fermerët janë qartë përfundimisht. Plerat janë gjithë kimikë dhe të gjithë kanë efekt. Se ka i paqartësi që thonë, jo ky m'jep, ky s'm'jep efekt. Dhe efekti i tyre varet nga sasia që të hedhësh pastaj. Kjo s'ti merr i plet mirë, kuptohet, do kesh dozë më të madhe, do hedhësh më shumë. Tani po, dhe i pyeti që ma kanë bo fermerët, domethënë dhe na kontakte. Sot ai ka këtë përqindje. Ka me i vërtet tim për shembull në analizë, në gjëra që... Po, të gjithë plerat që ne marrim, se ne pjesë plerat i importojmë vetë nga Greqia. Të gjithë plerat kanë analizët. Pa analizë nuk e lënë dot dogani. Pse se është ligj, analizët. Edhe me her pas here, Instituti i Fushkruajtjes merr kampione bën analizët. Merr, po. Pak një herë në vite kanë të domosdoshme ata, çdo vit marrin analizë, bën analizë. Po, kështu ne juve këtu si farmaci bujësore, ne nuk po them eksperiment, po ne provë që për shembull fermerit do jetë 10 vullnime dhe jashtë 7 herë, 10 tjerë dhe jashtë 7 dhe shqitet pak. Normale, jo. Ke fermerët besueshëm, ke fermerët që janë çik me nivel mirë. Edhe i kemi përdorur, i kemi dhënë edhe për provë. Edhe në bazë të tyre edhe ata kanë krijuar edhe ata besimin që plenu që duan të hedhin.
Por kanë përdorur dy lloj plerash brenda vitit dhe kanë krijuar edhe besim pastaj për vite të tjera. Është infermerët duhet të jenë qetë këto plerat që përdorin. Mos keni iluzion që jo ky pleu bën. Jo s'bën, se kemi ndjuar nëpër media që kanë dalë, jo hedhin gur, jo hedhin kështu, ato janë thjesht iluzione medias. Unë kam dhënë një intervistë para ca kohësh për pesticidet që përdorin shumë në Shqipëri, përdorin. Ne dim çfarë përdorin në shtetet përreth nesh. Sa pesticide, sa plera. Nuk kjo që thamë ne me kilogram, që nisë me gjysmë kile, edhe me kilogram, në Greqi kjo nuk gjen vend. Po ne që kemi qenë, atë e dim si hidhet pleu, hidhet me thes. Kështu që nuk janë, ke dhe qartë edhe konsumatorët, për vajin edhe për produktet që prodhon pak në zona jonë, janë produkte pothuajse bira, që të jemi realistë për këtë punë. Se aq pak plera sa përdorim, se përdorim receta, plera akoma. Greqia, Italia, këto bashkimet evropian përdorin plera sasira shumë mëdha. Atëherë dhe herë falenderoj për këto instruksion. Ju falenderoj ju që ti qartësojmë mirë fermerët. Atëherë mund të mbarë dhe mirupafshim. Kemi ke farmacia e zotit Altin Jakub Uruçi. Është dhe specialist i darë? Po, kemi marrë Universitetin Bujqësor Tiranës, mastër shkencor. Atëherë ti do na thuash për telesigurit çfarë plera dispondon dhe kur duhet i hedhin dhe çfarë dozat për afër. Janë të ndryshëm ato. Plerat. Udhëzimet që marrim konkretisht i marrim nga Greqia. Edhe jemi munduar që të marrim gjithmonë plera më të mirë që më cilësore, që edhe fermeri mos dështojë. Po. Kur ta hedhë pleun të shkrik komplet, edhe bima ta marri ta asimiloj azotin që ajo mund të ketë. Konkretisht ka pas interes. Po. Për sidomos ke ulliri, ka pas interes për shitjen e fermerët që thamë fermerët zakonisht, se prandaj unë nisëm edhe që të bëjmë te, domethënë kanë të paqartësi për llojat e plerave. Besoj që ju edhe instruktoni apo jo? Normal, ka dhe fermer që do të përdori pler organik, mund ta përdori se shumë mirë është pleun e vet baktis. Patjetër, ka edhe ajo shumë mirë është. Po ka fermer që nuk e përballojnë dot, mund të marrin, mund të përdorin plerat që na ofrojnë. Plerat kimike ka dhënë rezultate, nuk janë plera se shkenca, teknologjia ka avancuar tash, nuk janë plera që lëjnë mbetje. Këto janë plera që asimilon bima dhe nuk lën mbetje fare. Dhe ja këtu jemi me një lloj. Po. Ky thotë ka dhe bor, ëh? Ky është Entek bor ple gjerman. Po. I gjeneratës së re është me inhibitor. Ky nuk shkon kot as nga pleu, as një gjë nuk shkon kot. Po, e merr bima kur e do, e merr thjesht komplet bima. Ato edhe prodhimi që ka po. Që ka në vitin 25, pra që ka prodhimi i ri. Po, që kemi munduar më cilësore, nga Greqia zakonisht. Sipas moshave, për shembull, ullini 12 vjeçar, sa mund përdoret këtu? 12 vjeçari maksimumi do 2 kg. 2 kg nga ky lloj. Nga ky edhe nga plera tjerë. Po, se me 1 kg nuk besoj që mund të. Po, tuniziani. Po, në fakt e keti besoj. Edhe dapin tunizian, se njerëzit jam mësuar ka shoj i kohës dapin tunizian gjithkohën edhe ashtu janë mësuar edhe kemi gjithmonë dapin tunizian. E përdorin edhe te ulliri, po më shumë është te jonxhat e te gruret dapi tunizian. Po dhe te ullirin përdoren. Edhe kjo ullir. Është kjo kompania Zico që edhe ne punojmë me Zico. Edhe Zico kompani greke shumë e mirë është. Kjo pas rajis 22, 5 azot, fosfor, potas. Është plej grek, kompania është Zico. Azotin nga 22%, fosforin 5%, 11% ka potasin, ka magnez, ka bor, ka dhe mikroelement tjerë. Është plej që ka vitën treg edhe fermieri e ka përdor dhe e kërkon vetë këtë lloj plej. Tani ju besoj që shumë fermerët janë mësuar me produktet që kanë hedhur. Se ka fermerë për shembull kemi që unë do marr këtë lloj plej. Realisht, ai nuk ka një uri. Jo, nuk ka, po ai mund të ketë 2 vite që mund ta përdorë dhe ka pa ndryshimin ke bima vetë që ai ka dhënë rezultat, se ndryshe nuk ka merr edhe fermieri dhe shikoj. Po. Se do shpenzoj lek, paga të bëj punë. Patjetër.
Jemi mundu dhe fermerëve, jo jemi mundu, çdo fermeri ja japim, i këshillojmë që të ketë niptet e fermerë, që t'ja japim faturën për solucionimin nga shteti. Funksioni e Po, saj. ai do marrë pleun, ta marrë faturën, ne jemi me licencë, me të gjitha ja japim faturën në moment. Në ke disa lloje për ullirin, a? Disa lloje. Ju falenderoj për këto udhime që vrat për fermer. Faleminderit dhe nga ty dhe e shikojmë që fermeri të ndjek edhe ka besim këtu. Faleminderit.